Um dia me queres fora. Adia-me, mão. Adia. Já cuida de se adiam. Unë kam kohë që e thëmë, Francesca, dhe pas kanë dalë. Jo, me thëmë drejtë nga në jote, jam e qartë, kam qenë e qartë dhe nuk... Po, unë kam qenë e qartë që në ditën e dytë, më dhe, e di shumë mirë. Unë e kam me vajzët dhe kam pas gjithë me vajzët, nuk është se kam pas në herë këte mua beti natyre me ty. Por që edhe Jola po të regohet e kujdes me dhe diku, a kuptam, pavarësi se ka atët vetën, do me e thonë gjonë e vetë, do me më thonë dhe mu, po prap është mua kujdes me se Roza, po të shohësh. Po me thënë të drejten... Roza, nuk është e kujdesme se... Përfshin dhe tjere, këpër. Roza është penalizuar nga ty, mendojmë. Roza së është paralizu farë, nga ola, di që ka nëllë me Rozën, Roza thjesht i ka përtu... Me vazhdu lojen? Që në fillim, kur e boni, futi i pauzë dhe pa që jeshtë okej... Roza ka fjetë dhe ca ko? Ka fjetë ca ko. A, bravo. Edhe a vazhdojnë flenë. Ka bo, bravo, ka bo disa, dhe më thonë, do me rujta gjonë e vetë. Okej, shumë bugur. Është tipi tjilë, është ndryshe. është ndryshe. Dhe nuk mërzitë mërë, nuk habitëm, dhe më thonë, nuk habitëm. Vetë një gjështë që mërzitë është vetë Meriola, asë një gjithë tjetër. Më mërzit dhe më thonë, jo se se pres të bëj, po du që të ma dëgjoj gjën që i thëmë, se nuk ma dëgjoj, në kuptonë. Se unë ja dëgjoj, ja marë. Dhe kjo mërzit, sepse ja marë. Ajo nuk ma mërë, thë ti thujtë, qatë du që nga ka me e fiksume. Oke, no problem. Po se, din ajo që mund të penalizohet në momentin, edhe më shumë në momentin që mund të dali një klip, të ndën duke i dhëmë në tasak dhe ajo të ke vepruar në bëjë jo, po s'po japë, unë po japë argumentet e mija për të mbrojt vetën. Gjithë si Roza, për mu, Roza është pak e penalizuar nga ty. Pavarësi sa jo e nisi shumë bukumate lojnë e veç që unë e kam vlerësuar, unë të kam thënë ty troqë për këtë arzyja jazuna krevatin e rike se unë doja direkt me unë fut me goca. Kjo ishte për mu, unë thash, hajtë vazhdojmë këtë punë me Rozën, se që e ka interesante. Më duke të e veçanë, më duke të e ndryshën nga vajzët e tjera. Thash rikja që kisë të rike, thash mund bëj nëj gjë këshu. Me Rozën mund të futem me nëj gjë interesante, po... Varja, nëjse ikuna, e mua betit të pare tre mujve, po... E kam pa që në momentin që Roza është afru me ty, se kur zuni pak rahat... Rahat. Zuni pak rahat, gjeti atë mbrojtje në grupin, edhe ulli dozën shte për shumë. Po. Se të kishtë vazhdu me atë rritëm... Si shte më vetëm, si shte më vetëm, po. Po, si shte më vetëm dhe zuni rahatin. Edhe e pa që vinte shpeshu konsultante, të mërte ment, pyste, të shifte si tip guide, edhe kjo të ullë pak atë... Kur ti thë unë jam lidere, nuk mund t'i jesh lidere duke për këto. Bravo, bravo.